Shohim këtë kronik. Mbi 56.000 kosovar duan të ikin nga Kosova. Kjo është shifra atyre që kanë shpresuar në një termen për vizë pune në ambasadën e Gjermanisë në Prishtinë. Ata janë regjistruar me shpresën se do të përzgjidhen për një prej rreth 460 termeneve që ka në dispozicion kjo ambasadë për këtë muaj. Për procedurën e shortit në dhjetor të vitit 2021, ambasada e ka pranuar gjithsej 56.639 aplikime. Nga të gjitha regjistrimet nga generatori i rastësishëm, i drejtuar në mënyrë kompjuterike në një procedurë të shortit janë përzgjedhur ata, të cilët e marrin një termin për aplikim në muajin e ardhshëm. Se cilin mua jepën proporcionalisht aq termine, ashtu që në fund të vitit të arrijet kontingenti prej më shumë se 5500 vizave, që eventualisht mund të lëshohen për këtë kategori. Po shifra atyre që nuk duan të jetojnë në Kosovë mund të jetë edhe më e lartë, kjo pasi ka edhe shumë të tjerë që synojnë të largohen edhe me anë të llojeve të tjera të vizave e përmes ambasadave të vendeve të tjera. Qytetarët që janë larguar tashmë nga vendi thonë se janë kushtet ato që i kanë shtyrë të largohen. Këtë nga një, po këmë dolë që një 3 vetë gati. Po, a, që shke një dolë me vizë? Me vizë punë. Punë, ta. Edhe këtu sa më konë kërë këmë ditë sa keqë, po të lybë një tanë po matë mirë, për që të arsye këna dolë jashtë. Do në thëmë me po të shka një për perspektivë matë mirë, të shka. Do një nëherë më këti ju? Për momentin ju, ta shumë në tanë. Po janë për matë mirë jetisë atje. Tash ta shumë ta. Qysh më këthuj këtu Hajt ka të zënë ajo njëve, që shumë këthuj? Ska kushte, s'ki. Këtu edhe 200 vjetë do të me arrit atë qëllime që ka. Krat, ajo pjesë e pra, di ka shkun shumë për para. Na, si jemi vesh ondër mëjnë me para. Kjo është, edhe besoj për një kohë shkur, të u krejt ka më të shpras, kom krejt kërso ka më të shpras, me qëto gjithë që e në të bukë. Drejtori i hulumtimeve në institutin GAP Jeton Mehmeti ka thënë se numri kërkesave për leje pune të paraqitura nga qytetarët e Kosovës pran Agjencisë Federale të Punësimit të Gjermanisë përbën 30% të gjitha aplikacioneve nga vendet e Ballkanit Perëndimor. 5 sektorët me rrezikun më të lartë të ikjes së fuqisë punëtore janë tiku, gastronomia, inxhinieria dhe kujdesi shëndetësor. Në bazë të anketave me të punësuar në sektorin privat, del se ndër arsyet kryesore të emigrimit janë pagat e ulta, kushtet e këqija të jetesës dhe mungesa mundësive në Kosovë. Si pas ti, nëse ky trend i emigrimit vazhdon, disa sektor në Kosovë rrezikojnë të mbesin pa fuqi të kualifikuar punëtorësh. Pas ankesave për pamundësi të zënjes së termenëve dhe numrit të madh të interesuarve, ambasada e Gjermanisë nga dhjetori e ka ndryshuar mënyrën e aplikimit për termen për vizë pune. Ajo ka dhënë mundësinë të gjithë të interesuarve që të regjistrohen e mandej për zgjedhja të bëhet me anë të shortit. Për shkak të pandemisë në vitin 2020 dhe 2021, ambasada e Gjermanisë nuk ka lëshuar viza pune, ndërsa në vitin 2019 ambasada ka lëshuar më shumë se 50.000 viza, prej tyre 36 mi viza Schengen, si dhe rreth 15.000 viza nacionale për qëndrime afatgjata, si viza për bashkim familjar, viza pune e viza studimi. Në kronike pam se si dhjetra mira,